Në studio me Flutra Açkën sot në një program I cili, siç e thash në nisje, është personal, por për më tepër për një shkrimtare e cila mbi të gjitha në aspektin dhe marrëdhënien me publikun njihet në shumë dimensione. Kam përshtypjen që vitet kanë bërë të vetën dhe marrëdhënia e saj me lexuesin është marrëdhënia e shkrimtarit me lexuesin. Por pastaj marrëdhënia e individit me dëgjuesin ose me lexuesin e vet ngjitet gjithmonë personale në dëshirë të se sa një individ do t'jap. Unë sot do përpiqem me time. Mirë se erdhe në program. Faleminderit shumë në përftesën. Sa ta herësh që bisedojmë bashkë. Shumë. Sa ta herë. Të dijo, mua më kisha marrë malli për ty. Edhe më kisha marrë malli për ty. Nuk të shqetësova dhe nuk insistova në periudhën e zgjedhjeve, sepse e di që për ty ka qenë një sfidë e re, në sensin e re për angazhimin dhe impenjimin, po kam përshtypjen jeta ty të ka sprovuar me lloj-lloj angazhimesh. Dhe unë doja vetëm të bëj ta nisja me këtë. Kjo është shumë personale. A u zgënjeve ti nga zgjedhjet? U zgënjeva, është e vërtet. Jo u zgënjeva, po akoma nuk e kam përtyp. Çështja është akoma nuk e kam përtyp. Ka kaluar gati 2 javë dhe unë ende nuk po mësohem me ndjesin që e gjitha ajo betejë, e gjitha ajo val e fuqishme që e kam ndier shumë afër. Se kam trokitur në po them në 6 javë, rreth 6 javë në fushat deri më der kam trokitur në po them me qindra dyrës, po them me mira që të mos e teproj, dhe e kam ndier këtë val, Dhe ka qenë një zhgënjim që ka ardhur mbase nga fakti që realiteti është tjetër dhe në fakt ka një realitet të dytë që është mirazh. Problemi është mirazhi ka qenë krejt tjetër nga realiteti. Në fakt realiteti ishte zhgënjus, më zhgënjus se sa ishte ndërtuar mirazhi ynë. Faktën jemi personal. Po flas për mirazhin tim personal. Okej. Dhe tani unë duhet të kuptoj pak më tepër. A është çështje e stërvitjes me politikën kjo apo është çështje e trajtimit të politikës me shumë dashuri dhe sinqeritet? Shiko, Mua më thon tani për shkak I takoj flas për strukturat e partisë. Unë nuk e dija ç'ishin strukturat e partisë. Nuk dija se funksiononte partia. Pra kam filluar pak me vonesë në sensin kam qenë sfazuar në kohë flas në këtë gjë. Vetëm duhet shkoja atje pa ditur se ku po shkoja fare. Por në fakt ato ishin janë njerëz të zakonshëm, njerëz që kanë në jetën e tyre kanë të lidhur me politikën, njerëz që vinë dhe militojnë në parti në mënyrë vullnetare. Janë këto njerëz që militojnë në mënyrë vullnetare pa asnjë lloj, po them, vetëm idealizmi. Këto njerëz më kanë frymëzuar, por kam kuptuar këtë gjë që partitë funksionojnë ndryshe nga ajo që funksionon në trurin ton. Dhe kam një lloj detyrimi ndaj këtyre njerëzve që më kanë mësuar zemrën, zemrekun e demokracisë. Unë e dija, unë gjithmonë kam parë gjërat nga larg, duke qenë shkrimtare dhe ndoshta idealizon realitetin ose krijon realitete, kam krijuar personazhe. Kur e njeh personazhin konkret që funksionon krejt ndryshe nga ajo që ke ndërtuar nga imazhi për cilin të fola, atëherë kupton që ky kleshi ka ndodhur një klesh në brenda meje, një klesh I asaj njerëzore që ka qenë kaq pranë meje. Dhe unë thjesht e kam ridimensionuar në të mirë. Megjithatë zonja Açka, edhe një herë unë I rikthehem pak marrëdhënies tuaj me politikën si mekanizëm. Unë e kuptoj që përgjithsisht njerëzit që nuk vinë nga politika kanë një predispozit, nuk do ma quash ofenduese, po them kanë një predispozit, po them as naive, po duhet them duan të ngrenë një marrëdhënie besueshmërie. Jo, do të çtoj diçka. E natë ka që më pyetën më parë, se ndoshta nuk e plotsova fjalën deri në fund. Ajo që pash, ajo që reflektimi që ndodhi nga ajo 6 javë që isha me njerëz e zakonshëm, ishte këtë fjalë më kanë thënë në fund të këtyre 6 javëve. Zonjë, për herë të parë kemi qenë komod në një fushat. Okej. Nuk kemi qenë në agresion. Do të thonë një njeri para nesh vinte një njeri I vërtet, I cili nuk na kërkonte neve, nuk na thriste, nuk na urdhëronte, nuk na bërtiste, po ishte një njeri që na kërkonte të silleshim, të reflektonim ashtu siç ishim, që na kërkonte siç ishim, dhe ne kemi qenë kaq komod kur nuk na ka ndodhur që të kemi në një fushat kaq të qetë. Unë do të vi vetëm pas pak tek një detaj që mua më ka bërë shumë përshtypje gjatë fushatës, por më mirë që gjërat fliten mbrapa. Se kur I flet gjatë asaj periudhe, diku emocionet ngatrohen. Por I rikthem edhe një herë. Ka një qasje, sidomos të njerëzve që kanë bërë hapin e parë në përfshirje, që e kanë parë sistemin gati në mënyrë naive. Dhe nuk kanë arritur të kuptojnë se si mekanizmi, sidomos me element të nëndeshëm, funksionon. Dhe kjo ka qenë surpriza dhe zhgënjimi tyre. A është rasti juaj? Është rasti, edhe rasti im.
Në sensin, mu më shumë më ka bërë përshtypje, nuk flas për kundërshtarin politik, sa të e njifja kam vite që punoj në sensin me të janë konfrontuar, sepse jo si kundërshtar, po unë si njeri i fjalës, sigurisht shkrimtari është në opozit, artisti në përgjithësi, njeriu që merret me kulturën, njeriu i fjalës është në opozit me, po them, me çdo qeveri, në sensin se e ka për detyrë, gazetari, një publicist si e ka për detyrë të shpjegoj ose t'ia tregoj ku e ka plagën shoqërisë, në rastin tonë edhe qeverive, se qeveritë tona edhe kanë edhe ato dozat e tyre të mbrapshtisë apo jo. Ne nuk kemi shkollë politike, por derisa nuk kemi shkollë politike, jemi detyruar t'ia tregojmë politikës se ku i ka hijet e veta. Dhe në këtë sens them që zhgënjimi im ndodhi më shumë, po vjen keq ta them këtë gjë, edhe brenda partisë, po them partistime tani po e them. Dua unë tani jam i përfshirë brenda asaj partie, sepse ndoshta edhe për shkak të këtij deformimi që ndodhi nga kodi zgjedhor. Na vun në një ring ku nuk kishim nevojë të ndesheshim. Pse duhet të ndesheshim? Ideali i është të sillshim Partinë Demokratike në pushtet, jo të sulmonim njëri tjetrin. Ne ram në një ring ku duhet të sulmonim njëri tjetrin. Kjo gjë ishte shumë e shëmtuar dhe në këtë gjë unë jam shkëmbyer. Pjesa parë e politikës, pjesa parë e intervistës po merr kahje politike dhe kjo është krejt normale. Unë jam e përfshirë. Ma, ne jemi një vend që politika kemi sport preferum. Konsumojmë shumë. Por është tragjike. Ajo që jam duke thënë është ju kur pati incidentën në Elbasan, më ka bërë përshtypje, vendosët publikisht thoshit që le të dalim pimi kafe. Të dalim, të takohemi, të pimi kafe, kundërshtarët politik mos shihen si kundërshtar në të përditshme, kur shihen, dhe duke pasur, le të themi, marrëdhënie më njerëzore, të shtensionohet baza poshtë. Kjo ndodhi mas... Pse se bëri askush këtë? Kjo ndodhi mas 14 marsit, në fakt, mas incidentit që ndodhi në 14 mars, ka qenë një gjë shumë e shëmtuar. Ka qenë një gjë e provokuar, e sajuar, e stisur, ka qenë e projektuar. Kjo është Elbasani ka qenë gjithmonë tavë nxehtë. Është bërë tavë nxehtë e viteve të fundit, nuk ka qenë tavë nxehtë kurrë Elbasani. Si mund të jetë Elbasani tavë nxehtë? Elbasani është bërë tavë nxehtë që me ardhjen e zotit Bafa i themon. Që kur mbiu zoti Bafa në Elbasan, zoti Balla, atëherë u kthyn tavë nxehtë, nuk ka qenë kurrë Elbasani tavë. Si mund të jetë Elbasani tavë nxehtë? Njerëz kaq të paq, kaq të dashur, kaq, ç'të them unë jam rrit në atë qytet. Nuk më shpjegon mua njëri Elbasanin. Kam lindur dhe jam rritur dhe kam ikur 30 vjeç nga Elbasani. Unë po tentoj të shpjegoj Elbasan tani nuk po e njoh, është denaturuar totalisht. Dhe mendojnë që është rrjedhimisht ose ndikim politik për shkak të... Është ndikim politik. Nuk do ta besoja sepse kam përshtypjen që pjesa më e madhe e partive e kanë kuptuar që ai terren është i vështirë dhe kështu funksionojnë. Të them një gjë domethënë prania e imja e gazit që një natyrë pak natyrë dhe më të qeta. Ndoshta ka balancuar disi këtë lloj, po them këtë lloj ndeshje kundërshtare që theti që duke si një ring i egër Elbasani. Dhe normalisht neve, po ta shikosh me projeksionet tona, projeksionet e Partisë Demokratike, nga 3 deputet që kemi patur në vitin 2017, ne këtë vit morëm 6 deputet, mund ishim marrë më shumë, po të mos ndodhte incidenti shëmtuar që ndodhi 3 ditë përpara, dhe po mos ndodhin disa gjëra tjera. Po them një gjë që është e trishtueshme ta them. Para pallatit sportit kanë qenë bandat në kohën e numërimit, në cilën demokraci mund të rrim bandat në pallatin e sportit dhe nuk lejo njerëzit të numërojnë. Unë këtë debat e kam edhe me të njohur të tjerë që kanë qenë të përfshirë në listat e Partisë Demokratike, gjithmonë midis supozimit apo le të themi elementeve të cilat janë unë edhe mund të dua t'i reputoj faktik, por kur nuk ka disa kam unë foto personale. Kam unë foto personale. Të shikosh se çfarë bëhet. Mirë do të ishte të shohim çfarë vendimi do të merret nga kasi. Kam unë foto personale. Nga kasi. Se çfarë bëhet atje. Është e tmerrshme çfarë ka ndodhur atje. Megjithatë, kjo është çështje e drejtësisë, le të merret drejtësia me këtë gjë. Ne do flasim për gjëra të bukura, për njerëz të thjeshtë të këtij vendi që kanë nevojë për qetësi. Gjëja e parë duhet qetësia për këtë vend. Zonja Açka, çfarë të ngeli në mend sidomos marrëdhënien me njerëzit nga kjo fushat? A është votuesi shqiptar ai që të premton dhe të gënjen? Shiko, neve çfarë ka bërë ajo, nëse ka një mbrapshti politika shqiptare, është mbrapshtia që ka lënë shqiptarët në minimumin e varfërisë. Më të varfër se varfëria. Dhe ai njeri shitet lirë. E kanë bërë enkas. Është një gjë e bërë projekt, është një projekt për ta lënë shqiptarin të diskredituar, që shqiptari të shitet atë ditë 20.000 lekë. Po flas me lekë të vjetra, 2.000 lekë të reja të shitet shqiptari, këtu e kanë katandisur. Ka njerëz që të mand pushteti këtu i shërben vetëm pushtetit, jo njeriut. Ama duhet të kujtoj që kjo ka ndodhur dhe ju jeni po ashtu dëshmitar, kjo ka ndodhur në kohën e Berishës. Sigurisht. Kjo ka ndodhur në kohën e bashkëverisjes me Lesenin, kjo ka ndodhur më vonë. Pra, sido që të jetë,
është një kusur i politikës si sistem, jo tani më 4 apo 8 vitet e fundit. E di çfarë po thua. Edhe kuptoj shumë mirë çfarë po thua dhe kuptoj para ma kishte ardhur një moment që ne kësaj gjëje t'i jepnim fund. Apo ja, a kishte ardhur një moment që më në fund ne t'i thoshim këtë herë, qoftë po të ishe kryeministër Edi Rama, sot do t'i kishim dhënë fund tranzicionit nëpërmjet një zgjedhjeve të ndershme. Kjo nuk erdhi. Çfarë ndodhi? Qoftë deri tani bandat kanë qenë vetëm mbështetëse të politikanëve të korruptuar, tani kemi bandat në parlament, përfaqësuesit, antarët e bandave në parlament. Mu vjen keq ta them këtë gjë, por neve unë do të ulem në tavolinë me 3, 4, 5 antarë të bandave në Shqipëri. Pyetje, dhe kjo është e fundit. Nëse kjo është gabim, Jo, kjo unë është kështu e them, unë kështu e perceptoj unë. Zonja Açka. Dhe neve duhet flasim, duhet bëjmë neve diskutime në parlament, të flasim parlament në një tavolinë me bandat. Tu jemi ne. Zonja Açka, si do përshtatesh me këta njerëz? Unë s'do të përshtatem kur. Po Absolutisht. atëherë si Por do duhet një gjë që di unë me ata nuk do të komunikoj kurrë. Po se unë di se si kanë ardhur ata në pushtet. Unë di kush i ka sjellë në parlament. Po jeta parlamentare nuk është vetëm denoncim, jeta parlamentare është kontribut. Çdo ditë unë do të kërkoj nga ata që i mbështetën këto njerëz të hyjnë në parlament, të paktën ata të kthehen në normalitet. Në rast ata nuk do të kthehen në normalitet, të kërkoj ndjes për këtë dëm të madh kombëtar, për këtë shans historik të humbur të Shqipërisë, këta njerëz atëherë ky parlament nuk do të vazhdojë. Ktu fillon gjithë çështja e debatit në parlament. Unë gërthyem tek politika se është e pashmangshme, por na duhet. Dgjoj. Na është bësi antibiotik. Na është bësi antibiotik. Ti vjen nga një vend ku muzika elektronike dhe DJ-t janë maja botës. E di. Ku regjisorët më të mirë janë regjisorë holandeze, ku kanë ngjyrat më të bukura janë krijuar në atë vend prej luleve dhe prej ngjyrave të librave për fëmijë. Çfarë të duash ti? A di më kë do të përshëndes unë? Do të përshëndes me një van. Me një van. Faleminderit. Ky është Armin van Buuren, dëgjoj. Mirë se u rikthyet në program, unë jam me Flutura Açkën. Shumë dimensionale, por në një sens kur e sheh që tani më është edhe me një këmbë politik. Nuk pati një moment. Nuk jam bishëzu, ha? Ti je sigurt që nuk jam bishëzu. As do më bishëzoj mua kurse si politika. Unë do të mbetem flutura shkrimtare. Në politik do ta më thon, se çështja është këtu, politika ka nevojë për mua. Unë për politikën as më bie ndërmend fare, në sensin që të kem nevojë për të, se i kam arritur fundin e gjërave. Kam arritur aty ku nuk arrin njeriu, te dimensioni i dhimbjes, bottom of the things. Ti si editore me Skanderbeg ke arritur të kuptosh njerëz, personalitetin këtë vend që në një moment kur kalojnë ose përpiqen që të kenë edhe një angazhim me politikën, harrojnë atë që është esenca vet. Sa po e that, unë do doje që të mbetesh flutura. Flutura e kukullave apo e birit që unë do ta marr ta lexoj në avion pas sa ditësh. Po, vim tani tek një diskutim tjetër. Zonja Açka, duke sikur gjërat i kishin sistemuar një karrierë që vazhdonte, një lidhje me botën e librave, me njerëzit intelektual të këtij vendi, marrëdhënien e cila nuk ishte e lokalizuar vetëm në atë zonë ku ju kandiduat. Ishte një marrëdhënie e cila nuk kishte një lloj kufizimi. Madje Elbasani mund të më ketë kufizuar në këtë pikë. Mund të më ketë kufizuar. Ka shumë miq që ma kanë bërë vërejtje që pse nuk kandidova në Elbasan, tash kjo nuk është çështja ime, ka qenë një orientim i partisë. Partia ka menduar që është më mirë aty për të përforcuar pikërisht Elbasanin që është kaq delikat. Por do kishte qenë më mirë në Elbasan, në Tiranë ose kombëtare, ti ishe kombëtare do ishte edhe më mirë. Po s'kemi shans. Por s'kemi shans. Mbase për kjo është një pyetje që juve ju a kanë bërë shumë herë. Ama unë besoj që përgjigjja me gjas mund mos jetë e njëjta. Po çu duhet ju politika? Ç'më duhet më politika? Edi, më kanë bërë, nuk kanë folur shumë për këtë gjë. Nuk në përgjithësi kanë folur për gjëra që kanë lidhje drejt për drejt me terrenin, se më është dashur të flas për gjëra konkrete në Elbasan. Po është më reflektive kjo. Por shiko Flodran. Vjen një moment që ti ke nevojë për një farë, po them, ke nevojë të vesh i rri në kuzhinë, ti ke nevojë të shëtisësh në shtëpi. Pa ke nevojë për shtëpi, për një gjë hapësirë më të madhe. Dhe politika ta jep këtë mundësi. Pastaj unë jam njeri i fjalës, ku më mirë mund të jetë foltorja ime. Më thoni një foltore më të denj, unë kam provuar radion, televizion, kam provuar të gjitha në këtë botë, ha? Kam gjeografi të madhe në jetën time, se kam shëtitur shumë, jam njeri që jetoj, jam europiane, jam njeri që jetoj midis dy botëve, por ose kësaj mesin qendër të kësaj bote të madhe. Por ka nevojë një moment njeriu të thotë edhe të japi një vektor tjetër jetës vet, të japi një dimension tjetër. Mora edhe të shërbej. Fundi deri tani un kam shërbyer me librin, po mbase ka një mundësi tjetër shërbimi këtij qytetari. Megjithatë, për cilin kam kaq shumë
respekt. Ju vazhdimisht keni qenë prezente në komunikim, në media, ju në çdo rast. Jeni aty. Jo, do të them, ju në çdo rast në sa herë flisnit apo analizoni diçka bëshit lajm. Pra, le të themi, fjala kishte një lloj peshe në opinion. Edhe pa politikën. Bësha, e di. Po mbase nuk e di ndodh. Shikoj, ja të them, ma të duhet jemi sinqert në gjërat dhe ka nevojë të jemi sinqert edhe me dëgjuesin, sidomos dëgjuesi radio, se radio ka magji tjetër. Duhet po nuk je sinqert në radio, shkatërron radion, shkatërron dhe nëse ke një farë personaliteti, shkatërron këtë gjë, këtë magji të radios e di se në radio jam rritur, po flas për fillim viteve 90. Dhe unë kam patur një, shiko, po ta lexosh birin, kur ta lexosh birin ti do të kuptosh përgjigjen time, edhe ta marrësh përgjigjen time. Në një moment djali ka qenë 12 vjeç. Dhe erdhi një afër në shtëpi dhe e pyeti, "Irin, çfarë dëshiron të bësh ti kur të rritesh?" Tha, si duket nga 11 vite në Shqipëri, duke dëgjuar Sali Berisha, nuk thoshe Sali Berisha, po thoshe Sabi Lerisha. I thosha unë, "O Irin, po e ka Sali Berisha me mam, po Sabi Lerisha me mami Sabi." Them kështu e them. Aq shumë ishte, po themi përmbytur. Po para mendoj se si Irin mund të thoshe Lulzim Bashës pastaj, por le të ndalemi. Por edhe i thot, "Çfarë do bësh ti?" Thot, "Do bëhem politikan i pakorruptuar." Një fëmijë 12 vjeç, a mund të ketë për shkakun një koshencë të kësaj natyre? Jo, po ishte ajo, çfarë kishte gjëra në atë rrebesh të kësaj gjëje, dhe e vetmja gjë që ju kujtua ishte të ishte një politikan i pakorruptuar. Dhe ndoshta në 1% e vogël mund të jetë që qenë dhe kjo. Që ka dashur djalit bëj politikan i pakorruptuar dhe nuk mundi dot të bëj. Mos haro, un kam një libër, do ta jap ndonjëherë kur takohemi, një libër ku e kam vetëm për miq shumë të çmuar dhe ata njerëz të çmuar hyn dhe ti. Dhe kam një përmbledhje në anglisht sepse ka lënë anglisht teset e tij. Dhe aty ka një intervistë të gjatë kur flet për Europën sot. Ëndra e tij ishte të bëj politikan ose ndonjë tip, po them, se ishte djalë shumë i mençur. Nuk po them tani për djalin tim, po flas për një koleg timin tani. Dhe nuk po flas për djalin tim, sepse e ka përcej masën. Po flas për një koleg timin i cili nuk ja doli dot, për një djalë që shkruante bukur, bënte ese shumë të bukura. Dhe në një nga këto ese ai flet për Shqipërinë shumë bukur dhe thot ëndra e tij është të jetë politikan europian në mënyrë që të ndihmojë Shqipërinë të hyjë në Europë. A kupton se çfarë ka ndodhur me mua në subkonsciencën time? Këto gjëra mund të kenë ndikuar. Por ama është dhe maturia ime. Tani, ju thash politika mu nuk ka që më bën tani. Unë mund t'i bëj politikës, ta përmirësoj, po politika të më bëj mua, të më shbëj, nuk besoj se do t'ja dali kur. Flutura, pra e kam staturën e mjaftueshme por të mos u defo. Jerin interesant sepse po shihja pak intervistat, po shihja pak gjërat. Interesant nga mënyra se si ka pasur këtë qasje ndaj letërsisë, eseve, nuk kishte si të ndodhte ndryshe. Ja ruan gjërat? Ja kam ruajtur dhe kam bërë një përmbledhje të vogël, që është vetëm për miq, sa është për miq të çmuar dhe në rastin më të parë që takojmë do ta sjell, duhet ta kisha sjell me vete ç'është e vërtetë sot, kërkoj ndjes, dhe janë ese në anglisht, shkruante ka qenë në shkolla ndërkombëtare, ja kanë përkthyer në shqip, "Welcome to Albania, mom." Mirë se vjen në Shqipëri, mam. Edhe aty edhe ishte një batutë jona midis nesh, kur kishim ndonjë gjë që nuk na pëlqente në Shqipëri, thoshim, për shembull kjo gjë, për shembull ky politikan fakt të fjalë që s'do thotë, "Welcome to Albania, mam." Kjo është një gjë normale në Shqipëri. Ka një dozë humori në këtë, po ishte edhe pjesë e dashurisë tonë në këtë vend, ja. Ktu ishte çështë. Dhimbja për çdo nën është, domethënë, ty të lidhet gjuha tani, s'ke ç'a thua. Ama ka një proces personal të s'po them amortizimit, por të marrëdhënies tënde ditore me të në kokë. Gjithë secili nga ne, me njerëzit që nuk janë më, ka një moment të ditës, në mos qoftë periodikisht për ditë, po ca momente, të cilat janë shumë personale. Nuk shumë e kam me ti me më, e kam me njerëz tjerë, por ka ca momente të cilat, si më thon, rri dhe ku vendoj, mendoj, flas. Si është për ju? Ja, si të them, për shembull, unë tani jam ai. Qëse mund ta them kështu me një frazë, Unë jam ai. Do të jetë ai me pavarësisht se unë jam po jetoj po them në të ardhmen, nesër do të futem në parlament, kjo është një ardhme. Në fakt unë jetoj të shkuarën time, domethënë unë jam ai tani dhe bëj gjysma ime është ai që lufton me mua, që ulet me mua, do ulet me mua në parlament, gjithçka tjetër. Kjo mund të duket kështu si po them si një gjë e çuditshme dhe mund t'i habisi njerëzit, po unë kështu e përjetoj, kështu jetoj. Dhe them se jetoj bukur sepse jetoj dhe pjesën e tij. Edhe unë shiko, zakonisht humbja është humbje, nuk ka formulë tjetër më përveç për ta për kufizim. Nuk ka për kufizim, ka vetëm një definicion, humbje, a kupton? E fëmis
nuk është humbje, është përtej humbjes, është një gjë e papranueshme. Unë s'e kam pranuar s'ta pranoj kurrë nitën time. Mbase kur tiki atë ditë do ta kuptoj që e kam pranuar që se kam djalin. Por ka një gjë. Ka raste kur humbjet të lënë të varfër. Në rastin e biri, mua më ka pasuru edhe me ikjen. Të thot një qenie që të lënë të pasur edhe me ikjen. Pse të them? Ka qenë një përvojë. Kur ta lezosh birin, mbase ndonjëherë të flasim për këtë gjë, për humbjen dhe këto gjëra, do ta kuptosh aty që un kam njohur nga afër, kam kuptuar, i mbir më kam mësuar se si të rri në këmbë. Se zakonisht nënat thyen, prindi thye se e prind, sepse diçka në zemrekun e kohës është shkatërruar kur humb fëmia, se humbe ardhmja nuk duhet të jesh në vazhdim. Kur humb prindin, thotë është një shkrimtare daneze e cila ka humbur djalin e saj para disa vitesh, 25 vjeçar, edhe i hëngri disa ato kërputa që janë, keni parasysh që ti jep ato imazhet edhe të Luciana, edhe ajo ishte në New York në kohën që humbi djalin, kur u hodh djalin nga balkoni dhe thotë kur humb fëmijën, thotë kur humb prindin, thotë humb të shkuarën, është normale. Kur humb fëmijën, humb të ardhmen. Kjo e mund tani. Unë nuk e di, thjesht mund mos jem kohë natyrisht, po unë gjithmonë kam dashur për shkak edhe të distancës që kemi pas për ta biseduar këtë. Po kjo nuk ka ndikuar në jetën tënde dhe të bashortit si një dhimbje e brendshme familjes. Ka ndikuar shumë. Po ta lexosh librin do kuptosh se çfarë ka ndodhur me ne, çfarë procesi ka ndodhur me ne, po ta lexosh birin. Por ka një gjë te biri që disa prindër e kanë parë si manual, disa tjerë kanë lexuar. E biri është një histori përtej meje. Nuk kam dashur, prandaj edhe unë nuk kam vënë me emrin e Timbiri për të mos e personifikuar, për të mos e kthyer Timbiri në objekt, i një libri. Timbiri është një personazh, që është personazhi i çdo nëne. Ndryshimi është vetëm për të çdo prind, dhimbja është e njëjtë. S'ka ndryshim dhimbja ime nga prindi i një nëne që ne nuk e njohim. Diku i bëj mira njerëzve në botë që kanë humbur fëmijët e tyre. Problemi është ndryshimi është vetëm që unë kam mundësi të artikuloj dhimbjen dhe e ndjeva këtë si obligim, si detyrë ndaj lexuesit tim, si detyrë ndaj jetës time, si detyrë ndaj Timbiri. Kisha një histori të bukur për të rrëfyer. Kam mundësi ta artikuloj të artikuloj raportin me dhimbjen, kam mundësi. Unë këto gjëra i kam pasur mundësi të artikuloj. Ka qenë shumë e vështirë ta bësh këtë gjë, se nuk mund të ndahesh dot. Duhet të ndahesha. Sa peshë ka marrë shkrimtarja nga nëna? Nuk e di këtë gjë. Ta lexosh librin dhe të kuptosh, a kam arritur dot të mbaj balancën? Por është një libër që është lexuar rrufeshëm. Mira lexues. Do ta bëj nesër. Po. Flasim se shiko. Të shpjegova, është gjysma është i mbirë dhe nuk më let për ulëm. Unë këtu përpara teje është gjysma një djali 18 vjeçar. 18 pa 18 ditë pa 18 orë, i cili nuk më le mua të rrëzohem sepse i kam dhënë fjalën. E di çdo thotë të japësh fjalën një qenie aq të shenjtë sa që është fëmia? S'mund ta shkel unë në respekt të tij, do të vazhdoj të rinë në këmbë, po rinë në këmbë në respekt të tij. Kjo është ndryshimi. Dua vetëm që kështu që mundojmë çdo lloj bisede bashkë pa asnjë lloj fludura. Dëgjoj, unë doja vetëm të kuptoj për shokët e ti. Po, shokët e ti? Shokët e ti. Djemë të rinj, në lule të rinis, kanë pas ëndrat, dëshirat e tyre, marrëdhënien e tyre. Janë në libër. Si e mban ti tani marrëdhënien me ta? Shiko, unë mbaj marrëdhënie edhe me të dashurat e ti. Sa i ka pasur disa të dashura që mua mi tregonte. Po janë në libër të gjitha. Unë mbaj marrëdhënie, mbaj misi edhe me të dashurat. Më shkroi për shembull se djali më mbushi 3 vjet që më ka ikur në datën 5 maj. Më shkroi e dashura e tij, ishte dashura e tij, po që është e dashura e tij, në sensin që unë ashtu e njoh atë. Edhe më shkroi I miss him every day. Edhe mbaj misi me ta, ajo është studente ekonomiku, do studionin bashkë për ekonomi, djalit tim i pëlqente shumë ekonomia. Mam thoshte, çdo gjë që sheh në botë, përveç atyre që i kanë të janë të natyrës, çdo gjë është para dhe dizajn. Para dhe dizajn, domethënë ka një vlerë monetare. Duhet të jetë bërë dizajn përpara, pastaj kthehet në vlerë monetare. Kështu që kishte shumë qejf ekonomik. Edhe ambasador po të bësh, politikan po të bësh, ekonomiku është shumë thelbësor. Thoshte mam ti nuk e kupton se çfarë programi është Exceli. Posha unë Exceli, unë di Excelin elementar. Ndonjëherë më pyet profesori, thotë si e di ti Jerin këtë gjë tek Exceli? Exceli është një shpikjet më të bukura të njerëzimit. Ka algoritme. Se kuptoj, ai ishte i marrosur mas Excelit. Kjo është çuditshme, po kështu ishte. Një djalë që shkruante ese, e shkruan artikulonte, fliste shumë bukur, kishte po, madje i thosha unë ti je shumë. Unë i thosha ti je shumë i mirë për avokat.
fëmijë. Si guxon të më thuash avokat? Avokati mami është e kishte fëmijë. Është fëmijë, vepronte fëmia. Po të mos ishin avokatët, bota do të ishte më pak e korruptuar. Jo, I thosha una. Në fakt ai më kujtu pastaj një shprehje rusëve që thon avokati është ndërgjegje e blerë me para. E kam dëgjuar më vonë këtë shprehje. Po fakti ishte kjo. Ishte fakti që ai donte të merreshe me gjëra, thoshte, ishte kjo ideja. I thosha, po mirë, avokatët mbrojnë kombet, mbrojnë të drejta. Po jo, mami, paraja korrupton. E kishte të merr çështjen që paraja arrin edhe të korruptojë. Çfarë dëgjoni ju bashkë në makinë? Ne dëgjonim shumë rap. Rap. I ka pëlqyer shumë. Shiko fotën. Neve dëgjonim shumë butën. Ti për shumë buta ka tekste skandaloze, anoloja të biç e me ca fjala o zotë të mërshme, por anoloja të biç ne dëgjoshim me mira herë. Domethënë, hypte në makinën time kur ishin në Tiranë, një nga kënaqësitë ishte që vishin të repi, për shembull Kendrick Eminemin, ai thoshte kështu, shisim thoshte mami. Për shembull Childish Gambino, atë e kishte kështu, por ama tekstet e Kendrick Lamarit ishin poezi. Dhe mi merte dhe më hapte një faqe që unë nuk e di tani ti bëj, më hapte një faqe ku bëj shpjegimi i çdo fjale të tekstit të Kendrick Lamarit. Dhe thoshte mami, po e ke dhënë në libër. E thoshte mam, do të vi një moment kur e mori Bob Dylan që mori Nobelin, më tha mam, do ta marri Kendrick Lamarin se s'ban Nobelin, sepse është poeti më i jashtëzakonshëm. Normalisht ai pëlqente poezinë. Pa ai se kuptonte që në fakt ishte poezia që e kënduar prej repit është një poezi e kënduar, që s'ndryshon nga psalmet, që s'ndryshon as nga këngët e tjera, nga suret, sepse ato janë fakt vargje të kënduara. Nuk do habitesha në këtë kohë që Kendrick Lamar apo Childish Gambino të marrin edhe një Nobel në letërsi, se vetëm për letërsinë do të flasim pas pak. Jo vetëm për atë që është jeta jote, por që është dhe marrëdhënia me njerëzit, sidomos njerëzit e letrave, të cilët unë gjej edhe për shkak të eksperiencës time krejt modeste, që janë dhe të komplikuar. Por për këtë do të flasim vetëm pas pak. Flutra Açka është me mua në radio. Kam vendosur ta intervistoj sipas mënyrës time. Qëndroni aty. Mirë se u rikthyet në radio. Unë jam me Flutra Açkën program. Si po ndihesh ti në radio? Gjithmonë janë ndër komode. Pse nuk e ke menduar ndonjëherë që simbiotika midis radios dhe shpive ose shpive bluetooth, pra editorëve, mund të funksionojë siç funksionojnë sot audiobookset që ka ca tentativa në Shqipëri dhe podcastet që janë ca forma shumë të mira për ata që janë më digital. Pra ka dhe shpive bluetooth që kanë radiot e tyre. Enkas për këtë gjë. Që marrin intervistë, po sepse është angazhim, unë jam njëri i zënë me punë. Pastaj unë jam aq shumë e apasionuar mas tekstit, sa që nuk më josh dot asgjë tjetër. Por jam rritur në radio, kështu që për radion është tjetër gjë. Kur dëgjon, nëse do të dëgjosh poezinë, dëgjoje me audio. Kjo është një bisedë e jona, pra e imja dhe e jotja, përpara relativisht 6 o 7 vitesh. Kur ju kam pyetur për Skënderbeg Books, kur të kam pyetur për Skënderbeg Books, se kam me ti. Për Skënderbeg Books. Shumë mirë. Më ke thënë, shprehimisht që dua të gjej dikë që t'i rritë koka dhe të merret me të, sepse do të kem më shumë kohë për të krijuar, duhet të kem më shumë kohë për të marrë me gjërat e mia. Akoma s'e kam gjetur atë dikë. Duhet gjej një fludhur që s'është problemi, shiko. Problemi është që duhet gjej dikë që ti ketë ta njohë ti çik ekonominë. Mos haro, un jam njëri kam edhe këtë dimensionin tjetër. Jam ekonomist, e administroj vetë, kam administruar gjithmonë vetë gjërat, më kupton. Edhe jam edhe nga ato natyra që i shkruaj gjëra, çdo gjë e shkruaj me të shkruar. Nuk më pëlqen kompjuteri, sigurisht teknologjia më pëlqen, por deri aty ku nuk më trazon atë çështjen e, i dua gjëra të printuara, letrat, bocat. Jam me, po them, me shkollës vjetër në këtë pikë edhe kjo ndoshta akoma kam gjetur një njerëz që ti kombinoj të dyja, domethënë. Virtualiteti në rinin sot është gjë shumë e mirë. Madje kam gjëra shumë të bukura në lidhje me këtë çështjen e virtualitetit për treguar historitë të bukura që janë në librin tim, Biri, edhe akoma janë më shumë virtual, kanë një shpejtësi tjetër në raport me shpejtësinë time, edhe të mendimit. Po ashtu bashkë kemi biseduar edhe për librin digjital, për forma alternative, të cilat çfarë disi e ke? Tani po flas si botuese. Që praktikisht vazhdon të jetë on hapa embrional në Shqipëri, ose nuk ka një guxim siç kanë edhe shumë vende të rajonit që kanë shkuar tek libri online, libri digjital, janë përpjekur që të punojnë çik më fort me drejtat e autorit edhe për ta marrë dhe për të shkuar audiencës në disa lloj formash. Ne jemi akoma tek libri në letër, sepse mos haro, kur e kemi filluar në editorin,
po them të pavarur. Kur e kemi filluar 30 vite. Okej. Nuk flasim dot me hapat e botës. Edhe kaq kemi bërë, po ka hyrë audiobooksi, ka hyrë libri e-booksi ka hyrë. Un tani vet lexoj shpesh libra që nuk I gjeton në biblioteka, lexoj me e-books, është normale. Por ama nuk ka magjinë e librit. Un po them kam tjetër raport me aromën, ëh? Se është ka të bëjë lidhje me aromën, edhe me prekjen, janë ndjesira të cilat nuk t'i jep kurr as audiobooksi. Nuk t'i jep kurr. Kindle, nuk t'i jep kurr Kindle. Megjithatë Flutra, ka shtëpi botuese të cilat e di, kanë një lloj rendimenti në publikime të dukshëm, po. Ka të shtëpi botuese që ndonjëherë flen, por një pjesë të mirë të autorëve I kanë ata dhe me ata punojnë. Ka qenë zgjedhja jote që të botoje pak? Po për çfarë arsye? Shiko, tash nuk mund t'i bësh janë është si të shkosh si të ngash dy kuaj, ja? Të ngarendësh dy kuaj. Botimi është tjetër, letërsia është tjetër, të shkruar letërsi. Meqense unë kam shumë qejf të dy këto kuaj, atë më është dash që të mbetem shkrimtare, po mora me editorin tërësisht të thotë që të harroja këtë gjë. Prandaj unë pastaj nuk jam në konkurrim, nuk e shoh veten në konkurrim me asnjë gjë. Thjesht, shiko, e gjithë jeta jonë në fund është një rendje për tek lumturia. Okej. Dhe bëj editorin sepse dua të ndihem e lumtur. Ajo gjë kur mbaroj një libër, atë moment jam njëri shumë I lumtur. Jam në kërkim të kësaj lumturisë personale. Prandaj nuk jam fare në asnjë lloj konkurrimi me askënd. E çmoj punën e çdo lloj botuesi, por unë vetë të mbetem tek autorët që dua vetë, që lexoj vetë, të cilët ti e di, unë në treg kam patur probleme me ata kur I kam sjell fillimisht, sepse nuk I njihte asnjëri, por ama vjen një moment që kriju ajo lloj besueshmëria, ajo lloj, po them flirti, edhe lloj bashkëpunimi me lexuesin, kështu që nuk kam atë problem. Pastaj çfarë thua? Unë kam dashur aq para sa të blej lirin time. Përdesa ato para, sa për të blej lirin time I kam patur, kaq më dashur, nuk kam asnjë lloj ambicie. Unë konsumova si pjesa më e madhe e ndjekësve tu. Konsumova një debat I cili ishte I pahishëm. Okej, I pahishëm. I pahishëm. Ky është termi. Pahishëm. Një foto ku ishte një foto e memorjes së dikurshme, vendos të retushohet dhe ikën. Në fakt, edhe unë në një moment nëse do ndjesin time, fillimisht u habita, pastaj qesha. Se thash me vetë. Edhe me qeshur e mora. Edhe unë fakt vet, e mora si një akt fëminor, ç'është vërtet. E quajta si një akt fëminor. Po pastaj kuptova që debati perspektoi. Edhe po unë nuk u hyra thell, as kam dashur as merrem me atë gjë. Çfarë ndjesi e ke kur njerëz të një të sfush, njerëz të marrëdhënieve dikurshme, befas vinë në këto situata? Shikoj, unë kam një parim në jetën time. Nuk e di është parim I tretë. Që unë them në një marrëdhënie, secili prej nesh është zoti vetëm I gjysmës vet. Do thotë unë jam zot I gjysmës time. Dhe duke qenë zoti I gjysmës time, askush më çfarë do që të bëj në këtë raport, mund të jetë zot vetëm I gjysmës vet, dhe nëse dëshiron ta bëj pis, ta keq interpretoj, ta bëj vetëm gjysmën e vet, po jo të gjysma ime që kam vendosur të mbetet e pastër. Dhe në këtë sens kisha obligim, prandaj e bëra këtë lloj, po them ndërhyrje të vogël me shaka, ishte vetëm ndërhyrje, për të shpjeguar që kjo gjysma ime do të mbetet e pacënuar, sepse atë gjysmën e vendos unë në atë raport. Dhe në jetën time gjithmonë më ka pëlqyer të jem objekt I jetës time, jo hija e jetës time. Në momentin që dikush, në mënyrë ndoshta edhe pa qëllim, s'po e marr fare qëllim, se po ta marr qëllim do të shpjegoj shumë gjatë dhe nuk e kam marrë si qëllim fare. Një moment që kërkon të më kthej mua tek gjysma ime, hije, në atë moment u reagoj. Kjo ka qenë momenti I reagimit tim të çastit, edhe ai që I pa qëllimshëm. Nuk e dija që ndjeshmëria do të kalonte deri aty. Për këtë më keq, po ta dija që ndjeshmëria do të kalonte deri aq, do mund të isha kursyer. Megjithëse unë bëra vetëm një vërejtje të vogël në lidhje me foton, do thotë nuk bëra asnjë lloj analize dhe mora përsipër një analizë të pahishme e cila do të kërkonte shumë shpjegime nga ana ime, por unë nga që respektoj shumë gjysmën tjetër, që megjithëse mund të jetë cënuar në parimet e veta prapë është pjesë e jetës time dhe nuk do ta cënoj fare, do ta ruaj edhe gjysmën e tjetrit, atëherë vendosa ta kaloj me qetësi. Edhe me mënyrë të fisme. Okej, për dëgjuesin në radio. Për kë po flasim? Po flasim për zonjën Flotraçka që është me mua në studio, po flasim për zotin Bujar Hudhri që është editor I shtëpisë botuese Onufri. Dhe e gjithë historia edhe një herë vetëm për ta revizuar është një fotografi e publikuar nga e shkuara nga vitet e shkuara me zotin Kadaren mes, zonja Flotraçka ishte në fotografin origjinale që e kanë gjithë, në një sens, por në fotografin e botuesit, fshihet. Tani vim tek një moment tjetër. Mund të zgjedhësh dhe mos më përgjigjesh. Po kjo është shumë, si më thon, vetëm për të kuptuar gjysmën tuaj.
Ka pas një hatërmbetje zotit Hudri me ju? Shiko, problemi është dikush problemi është tu. Nëse dikush vendos ta shkruaj historinë e letërsisë shqipe, sepse dua as dua, në ato foto unë jam pjesë e historisë së letërsisë shqipe, apo jo. Nëse dikush vendos portrete njoha unë, që bëj si kam pa në fakultet her pas here. Nëse dikush vendos të japi variantin e tij të historisë së letërsisë shqipe, atëherë unë kam variantin tim. Kaq është. Asgjë tjetër nuk kam. Sigurisht, në fundit unë pse kam bërë një shtëpi tjetër botuese, sepse nuk u ndjeva komode në atë shtëpi botuese ku isha. Tash duhet të jap shpjegime edhe për këtë gjë, po që se do publikisht mund të jap shpjegime, po them se nuk është një gjë fare personale dhe që ka lidhje me jetën time. Dhe nuk kam dashur ta bëj këtë gjë. Por kur dikush ndërhyn në këtë gjë, që unë e mbaj shumë të shenjtë dhe kam lënë në kufit e asaj gjë sofisme, siç e kam trajtuar paktën këto 20 vite. Kam dhënë 20 vite, mbi 20 vite prova për të thënë që unë di të respektoj çdo minutë të jetës time. Dhe tek Onufri kam punuar 8 vite të vrullshme, titanike, se kanë qenë fillimi i viteve 90 dhe i kam respektuar në mënyrën më mendoj nga ana ime. Mund të kem gabuar, por nuk besoj se kam gabuar publikisht. Kështu që unë nuk kam asgjë. Do të thotë që ana tjetër paska. Do të thotë që ana tjetër. Edhe momenti që u keq interpretua nga shikuesi ose nga lexuesi ose nga njeriu publiku i thjesht ishte sepse ndodhi në momentin mund të jetë një rastësi. Që ndodhi në momentin që unë jam zgjedhur deputete. Dhe ky moment ndoshta për publikun e zakonshëm u keq interpretua. Megjithatë, mos ketë lidhje. Vim pak tek ca marrëdhënie tjera. Është e pashmangshme që mos fitosh miq në profesion, është e pashmangshme mos zhgënjehesh nga njerëzit brenda të njëjtit profesionet, të njëjtit lloj. Po s'kam humbur miq kurrë në jetën time. As bujari madje se kam humbur mas kësaj sepse kam gjetur një gjë kalimtare, një gjë e nxituar. E kam qytur si nxitime dhe e kam shitur nxitimin. Nuk duhet të mbetem këtu dhe nuk jo, domethënë ta kam fjalën te kjo pikë, unë s'kam humbur kurrë miq në jetën time. Nuk më mend emra që të kem humbur miq. Unë kam miq që në moshën 6 vjeçare, i kam akoma. Takohem me ta akoma. Që nga mosha 6 vjeçare, mund të ketë njëri mik nga mosha 6 vjeçare. Unë kam mikesh miq nga mosha 6 vjeçare që vazhdoj të kem miq me të njëjtin pasion. Kupton? Kështu që nuk kam humbur. Të vetmi njeri bie që të humb një mik shumë të çmuar në jetën time. Po. Është zgjedhja ime. Si është letërsia sot? Është e mirë? Po arrin një standard, sidomos me shkrimtarët tan apo sikudo ka mediokritet i cili promovohet? Ka shumë. E gjithë botën, po ta shikosh edhe në Hollandë. Disa botohen. Ja, në Hollandë botohen libra, domethënë, shiko, në Hollandë botohen dhe libra. Po jemi vend i vogël. Jo, vetë them shiç po botohet në Hollandë. Edhe Holanda është vend i vogël. Edhe Holanda është vend i vogël, po ka një gjë Holanda, që Holanda ka një kritik të fortë. Aty s'u fal njeri. Aty nuk të fal njeri. Në Hollandë, nëse të shkatërroj një libër kritika, ti se merr veten më. Kurse këtu bëhen freske, merren çmime, dhe më thon ti, ky është problemi këtu. Problemi është a e kemi zgjedhur në letërsinë më të mirë shqipe, a kemi promovuar letërsinë më të mirë shqipe? Do shkojmë në Europë, po themi do shkojmë në Europë me çfarë do shkojmë me komposto të konservim me çfarë do ikim? Me kulturë. A kemi përgatitur ne, kam përshtypjen se jemi përgatitur, përderisa nuk kemi evidentuar letërsinë të mirë. Ti di, do thoshë fola, pse pretendon ti që je unë jam shkrimtare, besoj tani, mas kaq vitesh jam shkrimtare mirë se më ka thënë lexuesi. Jo kritika, se kritika as është shkujtuar fare për mua, madje kritika mund të ketë problem, kam përshtypjen nuk e ka gjetur Chelsea. Ose ka mendësitë e vjetra, ose është pak xheloze dhe nuk do të prishi atë piramidën sepse këtu letërsia shihet piramidë. Letërsia është rrjedh dhe secili ka të drejtën e tij në këtë rrjedh të vrullshme. Unë jam me zonën Flutraçka akoma në program. Edhe shifren pak tek ato që në përgjithësi në shoqëri të vogla duken si qoka intelektuale, për këtë do të flasim vetëm pas pak. Mirë se u rikthyet në radio, unë vazhdoj të jem me Flutra Açkën, gjithmonë kam pas kuriozitet, çfarë i frymëzojnë shkrimtarët? Dikur ne flisim filma që ti pëlqeje? Një rutinë tënde artistike, le të themi si ushqimi intelektual, po tani. Tani? Po tani. Çfarë më frymëzon mua? Po shiko, unë tani po merrem, çfarë të mbush? Tani po merrem me historinë. Okej. Konkretisht. Sepse ne nuk kemi një përvojë të romanit pa flas historik. Nuk e kemi. S'është faji ynë, se kemi as të thrillerit, se kemi as të romanit erotik, sepse kemi letërsinë e re, duam nuk është një gjë e çuditshme. Por ama zhanri i romanit historik është një zhanër shumë që tani ka filluar të mjosh. Ose ndoshta në pjesën e jam shkrimtare që duhet të eksperimentoj të gjitha, ato që mund të kapi pena ime. Dhe po merrem me një roman, po them, për mua është i madh në kuptimin e dimensionit si flas si tekst, tekst i madh. Dhe më ka dashur gati 15 vite studime, po flas për vitin e errët, vitin 1913-14, 6 muaj të rëndësishëm, të cilat në arkivën e Shqipërisë janë shumë
jam shumë të kufizuara dhe jam marrë për shikoj nga perspektiva holandeze. Do thot po e shikoj nga syri i një holandezi, si e shikon Shqipërinë e një shekulli. Dhe ti ç'më ka dalë? No? Është shumë e çuditshme kjo çfarë ka rezultuar, që nuk ka ndryshuar asgjë në mentalitetin e politikanit shqiptar. Asnjë. Rri në kafene, e bëjmë biznesin në kafene, krejt ndryshe nga ç'bën Europa sot. Nuk ka ndryshuar. 100 vite s'ka ndryshuar ky shtet. Me ty jam, Konica e ka dëshmuar ko pas kohe, si lloj sjellje, edhe ne ndonjëherë i rikthehemi në sensin, unë e kuptoj, edhe në ca qasje populiste rikthejmë pasazhet Konicës dhe themi për të bërë diferencën, megjithatë ajo që natyrisht bëni ju është më studiuar. Megjithatë flutra, ka momente që nuk do të lexosh fare, cilat janë ato? Ka momente. S'të vjen as të kapësh libër me dorë. Ka momente, po është problemi, ajo është çështë e huqi. Është vesi i vetmisi me kështu që se thot Losa është vesi i vetmis leximi, por ne, kështu që nuk ka në mos nuk lexoj për shembull fiction, po lexoj një gjë tjetër. Gjithmonë do të ketë 2-3 libra të hapura në tryezën tim të flas. Edhe jo tani janë kthyer në pirgje, se më është bërë shtëpia me kaq shumë libra sa s'kam edhe ku të kaloj, do të ka përsebi libra për të shkuar në shtratin tim, se akoma duhet përmirësoj sa gjëra. Megjithatë libri është mënyra si frymoj unë, kështu që s'kam nga shpëtoj nga ky vesi i bukur, po them. Dhe ti këtë nuk e ke ndar vetëm natyrisht. Jo. Sepse unë kujtoj një intervistë ku ju thoshit në familjen tonë libra të përpijen. Po, sepse e në prej 20 vitesh, po them, unë jam martuar me një holandes, pra i vetmi buri me cilën kam në shkrime, domethënë. Kam në shkrime, domethënë. Se po të dish po dije, po çifi janë sy, thash. Kam në shkrime. Çfarë po më thon? Që kam në shkrime. Se ato do ta bëja, po e bëra vetëm sepse në kuptimin që nuk është letra, këtu është ideja, nuk është firma, është tjetër gjë, është ndjesia, ndjenja. Edhe ka qenë botues. Okay. Edhe ka votuar, do thot, për herë të parë në holandisht pamukun, këcen, ka votuar, kam përshtypjen dhe më duket generali është i së vdekur të Kadares 83, nëse jam e sigurt, nuk jam e sigurt për këtë gjë, po ka qenë një nga autorët e tij të dashur, kështu që është marrë 15 vite me letërsinë, sidomos me letërsinë, po flas po them me eksotike, letërsinë e votuar në Afrikë, letërsinë e votuar në Amerikën, po them Amerikën Latine, dhe lindjen e largme. Ka qenë shumë i joshur mbas letërsi, kështu që dhe Shqipëria hynte në atë gjën e tij të çuditshme dhe erdhi për herë të parë në Shqipëri për të parë çfarë ndodhte me diturinë shqiptare. Tani jo më ashtu me një shtëpi botuese që e kontrollonte shteti, po tani e realizuar me shtëpi botuese për të pavarur, po them. Dhe aty e kam takuar. A të shkruan ndonjëherë Pamuk më? Po, shkruan. Të shkruan Orhan Pamuk? Po pres Orhan Pamuk, po pres një gjë, Orhan Pamuk të lexoj birin në anglisht tani kotër. Okay. Shpresoj shumë shpejt. Do të jetë, do ta rifreskoj misin me këtë gjë, por sapo kam marrë veprën e tij të fundit në dorë, që është mbi po them mbi murtajat, mbi pesten, edhe është romani i tij sapo i botuar dhe ato do të sjell shumë shpejt. Më vepra e tij e fundit, nuk kam lënë gjë të Pamuk pasi në shqip, dhe më mirë që Pamuk është ndër autorët më të dashur, po sigurisht. Muzeu është libri, mund të jetë libri më i shitur ever. Po e di çfarë? Ever. Shqip. Ti thua ever. Prit. Shqip. E di çfarë i ke bërë ti në një sens Stambollit nëpërmjet librit Pamukut në shqip? Po. Nuk ka njeri që njoh që mos ketë një ndalesë tek muzeu. Po, e di sepse po. 3 herë. Një herë vetëm. Një herë në grup shoqëror, një herë me ti me shoq. A nuk është bukur? Një gjë shumë e bukur, ai muzeu, unë kam qenë hapje aty muzeu. Patjetër, herën e fundit, ose kur shkova thash me vetë tani digjall. Rikthejmë për herë tretë. Do të përpiqem të shoh ca detaje të cilat ndoshta i kam humbur. Në libër po. Nëse un kam përshtypjen që Pamuk ka peshën e vet, por vim tek shqiptarët. Cili shkrimtar do ta thoshe pa ndroje që ty të pëlqen? Shkrimtar shqiptar. Natyrisht, shkrimtar shqiptar. Shiko. Për mua Majave është Migjeni. Okej. Mendosh moshën, flas për moshën. S'po flas për moshë. Migjeni shkoi deri në moshën 25-26 vjeçare. Për një djalë 26 vjeçar, ha? Se 27 ishte i smur, s'mundesh të punonte më. Për një djalë 27 vjeçar të lejë një monument të tillë, po thotë që është gjeni. Migjeni hyn te gjenit që janë rrallë, lindin një herë në shekull. Migjeni. Pastaj sigurisht kemi Kadaren, ka dhe autorë të tjerë shumë të dashur për mua, për shumë stilist tanë të mrekullueshëm, kemi 3 stilist për mua, që është Vath Koreshi, stilist. Kemi Mitrush Kutelin. Kemi edhe Dalt kush ishte i treti që e veçoi unë të tretin,
Ja, sa si s'po kujtohet kush është. Ndoshta Petro Marko. Mirë, ti më futesh në galerinë e shkrimtarëve dhe historinë e letërsisë shqipe. Ajo që unë do doja në thelb është tani. Çfarë lexoj unë tani? Ata djem dhe vajza që duken interesant për ty, kur i lexon thon, okay, kanë brum, mund të ecin. Lirisht i thua dot me emra? Po i them me emra. Cilët janë? E them Andreas Dushin. Okay. Flas për Brezin e Ri. Okay. Dhe unë besoj shumë te këto emra që po them, vërtet. Andreas Dushi është një djalë i ri 21 vjeçar, ka 2 vepra, ka kohë për të përmirësuar jashtëmase. Flas për Liridon Mulaj, edhe ka edhe 2-3 djemë të tjerë. Vajza është një nga 2 poetesha, njëra është madje jeton në Kosovë, që janë poetesha shumë të mirë. Flas dhe Ledia, se prapë dhe Ledia Dushi hyn ke vajzat e reja, është akoma e re, do t'japi shumë. Kështu që këto janë emra shumë të sigurt, shumë. Dhe vim pak tek një element që ti përmendë pak më parë, që është kjo çështja e çmimeve ndonjëherë, të cilët fusin sidomos edhe përgjithmonë ku ka ndarje çmimesh, vlerësime, ti shif çfarë ndodh në botën e madhe. Për shembull, vazhdimisht në industrinë e kinematografisë ti sot ke lëvizje jo vetëm të nëndeshme, por dhe lëvizje të dukshme, të cilët thonë se çmimet Oscar janë çmime të ndarjeve, çmimeve politike kanë influencë. Vim tek muzika Grammy. Po ashtu artistët dhe një pjesë e mirë e diskografëve thonë që Grammy po përdoret politikisht. Unë besoj që her pas here edhe çmimet do të marrim që më signifikativistin e letërsisë, Nobelin ndonjëherë. Ai edhe ata të surprizojnë. Ka plot që dyshojnë se Nobeli, sidomos e letërsisë, ka futur një marrëdhënie komerciale sidomos me shtëpitë e mëdha botuese se kë mundet si efekt tregu të çojnë. Unë e kam ndjekur spiralin. Unë e kam ndjekur në vite spiralin e Nobelit. Madje mund ta kem sjell, sjellurit të lexuesit ndaj Nobelit. E kam sjell për shkak të veprave që kam sjell. Edhe sigurisht kulmi arriti me Pamukun. Natyrisht Pamuku ishte shumë i ri kur e mori Nobelin. Shumë i ri për të marrë Nobelin, Mos haro, kemi shkrimtarë që janë në të 10-tat akoma se kanë marrë dhe meritojnë. Shumë shkrimtarë të mëdhenj se kanë mundur ta marrin dot. Por Pamuku kishte një gjë, në rast se bota mund ta përdorte Nobelin Pamukut për një çështje politike, pse jo? Sepse kishte bënte me një shkrimtar të madh, po si shkrimtar i madh, dhe Pamuku e provoi edhe mas Nobelit që është shkrimtar i jashtëzakonshëm, Solli vepra si Muzeu i Pafajësisë, apo vepra që ju fola, ose vepra që solli me esetet e tij fantastike. Do thotë ky njeri i provoi botës që është shkrimtar i madh dhe mjafton një vepër, s'po flas për vepra, ai ka një korpus të jashtëzakonshëm. Po të kthejmë te Pamuku. Pamuku për shkak të Nobelit mundi të krijonte imunitet për vete, por edhe për shkrimtar si ai, të cilët kanë fjalën e tyre në një vend të caktuar. Mos harrojmë se po fliste për genocidin armen, nuk ja falte Turqia. Dhe sot e kësaj dite nuk ja ka falur akoma. Fjalët i dhe do të ishte gati për të burgosur, po të mos e kishte marrë Nobeli. Pra Nobeli i dha një imunitet një shkrimtarit të madh që të mund të rezistonte politikës së mbrapsht. Dhe ka madje, po ju them një gjë që është një fakt shumë i bukur me lidhje me Pamukun, ka një gujit shumë të bukur nga libri Bora, po flas për librin Bora, një libër shumë interesant i tij, ku në veprën në qytetin Kars, që është në lindje fare, ka ndërtuar një gujit turistike bazuar në romanin Bora dhe thon, le të na vi vepër, le të na vinë turistët, po mos na vi kurrë autori, s'do ta shohim me sy. Po këtu në Shqipëri. Si shef, sidomos ceremonitë e ndarjes çmimeve, dhe këtu ka panajiri i librit bën çmimet e letërsisë. Këtu kemi po ashtu çmimet vjetore të letërsisë që janë të suportuara nga ministria, dhe po ashtu organizime siç është Akademia Kul që tentojnë të bëjnë të njëjtën gjë. Unë për veten time s'kam marrë kurrë çmime në Shqipëri. Unë kam marrë çmime në Shqipëri, në shqiptarët, po jashtë kufive. Ma nga Republika e Shqipërisë deri më sot nuk kam marrë kurrë çmim. Dhe s'do marr ndonjë çmim sepse jo, absolutisht jam mësuar, jo, absolutisht ftohtë fare sepse e di mekanizmin. Kam qenë ja 2 herë në juri, kam qenë shumë rezistente. Unë thua që bëjnë qoka? Bëjnë qoka. Këtu vetëm bëjnë qoka. Dhe janë qoka të turshme se e bie në sy shumë. Këtu janë, shiko, duam ne në një vend të vogël, të janë gjëra mbasa dhe të natyrshme, por nuk besoj. Janë gjëra edhe vendi i vogël është dhe Holanda, por nuk ndodhen kështu sepse nuk bëjnë kompromise, sepse janë patriot. Ato e dinë që letërsia është çështje patriotizmi. A kupton? Nuk bën ai kompromis kritiku me këtë gjë, sepse ka të bëjë me emrin e me dinjitetin e tij. Po këtu dinjiteti shitet për pesë. Kështu i ke politik. Shiko, është një sistem, sistem, siç është në politik, si bëhet në gjitha shtret. Duam edhe kjo është shumë dëshpëruese, po kështu është. Sepse ne jemi mësuar me fise, me klane, me tavolina, me kafe, triqi për xhakete. Kjo është çështja e shqiptare, nga cila nuk shlirohemi dot. Flutra, e dashur, unë dua ta mbyll ashtu siç e nisëm. Po. Nuk e di pse, mezi pres dhe me një kuriozitet, sepse
duke u njohur bashk tani ti pret performancën publike të një njeriu që e njeh e vlerëson etj në një fushë që është për ne është e zakonshme që është le të themi kjo fusha politike. Një fjalimin të parë në parlament, më duket interesant. Do të thënë sa ka menduar? Dakor, po do ta sjellë koha. Do vi një moment, edhe unë do ta dëgjoj me shumë interes. Po mund të ketë bëj me zgjedhjet. Me zgjedhjet në Elbasan. I tedi. Është më thënë zgjedhja juaj. Me këtë makineri, në thonjza, me këtë makineri të poshtër. E dyta është angazhimi i mëtejshëm si kontribut. Do të them, ja, çdo një mundësi tani si kontribut. Në çfarë mbetet për të parë? Koha do ta tregoj. Ja, se ta shpjegoj flutura. Do të ishte mirë, prandaj do të ishte mirë të ishim në pushtet, se unë do të kisha mundësi vërtet ato që mendoja unë, që ishin gjë e vogël, mund të jetë gjë e vogël, po secili prej nesh të bëj gjën e vet vogël dhe mafton. Një dy gjëra të vogla do të kisha më shumë mundësi që ti ose të provojsha, do të isha mundësi të provojsha me ngarkesë. Me pushtet. Ashtu duhet provohet njeriu me ngarkesë, si qëndron apo se gjëse. Kurse tani jam në opozitë, është pozitë më komode. Ti je në opozitë, ë? Është pozitë më komode, shumë më komode. Por kam keqardhje. Kam keqardhje për kaq njerëz militant, po edhe për këtë frymëre që erdhi dhe që nuk shkoi deri në fund. Kush jam mund t'ju them ju duroni? Askush. Pra unë jam një mik që di vetëm të them një gjë flutura personalisht që me sa duket njerëzit që qëndrojnë janë ato që një moment marrin atë që kërkojnë. Dhe unë i besoj thelbësisht dëshirës për të kontribuar që keni ju dhe thjesht kur të vi momenti. Kjo është. Pastaj lufta politike se çfarë do të ndodhi në këtë vend, koha e tregon. Unë falenderoj që erdhën në program. Faleminderit shumë. Biseda me ty ishte gjithmonë një kënaqësi, unë nuk e fshet dot. Edhe të uroj gjithë mirat flutura. Faleminderit shumë. Sigurisht edhe unë mbetem për të provuar në këtë fushë të re, kështu që për mua është terren rrëshqitës, duhet t'i bëj kujdes ato shollat e mia të kpucës sepse duam ne jemi terreni është me balt. Nuk është një lloj si ti është për shembull një po themi politikane në Europë, e cila shkon në një vend në të pastruar ku vepron ligjet. Ti je në një xhungël ku nuk e di se ku përfundon. Por unë do mbetem flutura, këtë e kam të sigurt fare. Ishte me ne sot në radio Flutra Açka. Faleminderit shumë. Ne do të dëgjojmë prap natën e mirë gjithëve. Shihoni javën.